Mos nguroni në mëngjes edhe në mbrëmje, ditën edhe natën, që të lakni gjuhët e juja me fjalën elhamdulillah. Elhamdulillah në fillim, elhamdulillah në mbarim. Allahu xhallahu ala është pronari i falënderimeve dhe hamdeve në qiell dhe në tokë. Allahun e madh te bareke ve teala falenderojmë, atë xhallahu ala madhërojmë për Allahun subhanahu wa taala në sejdë dhe në rukubim. E falenderojmë Allahun te bareke ve teala ashtu siç e meriton ai që të falenderohet dhe të përkujtohet te bareke ve teala, por më mirë ai dinte që ta falenderon veten e tij xhallahu ala kur e nisi librin dhe tha elhamdulillahi rabbil alamin. Të gjitha falemderime dhe lavdatat i takojnë Allahu xhallahu ala, Zotit të botrave. Elhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Falemderimet i takojnë atij i cili krijoi qiejt edhe tokën dhe vendosi errësirat edhe dritën. La ilaha illallah. Paqja dhe mëshira Allahu xhallahu ala të gjitha qofshin për robin më të mirë të Allahu xhallahu ala, më së mirti që dinte të adhuron dhe të falemderon Zotin e tij xhallahu ala Muhammedin, të birin Abdullahi salawatu rabbi wa salamu alej, atë pejgamber i cili zgjoheshte natë dhe faleshte derisa i anjeshin këmbët në namaz. E kur nëna e besimtarëve Fatimia i thon Aisha radiallahu anha i thonte khaffif ala nafsika ya Rasulullah, lehsoja vetes o pejgamberi Allahut, pra shumë je duke ja rëndu vetes, shumë je duke zgjat namazin natën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha e fela uhibbu an akuna abdan shakura, a nuk dëshiroj unë që të jem rob falemderues ndaj Allahut te bareke ve teala. Allahu xhallahu ala është meritor që të falemderohet dhe të madhorohet dhe të mos mohohet dhe nënçmohet te bareke ve teala. I lartësuar qoftë Allahu te bareke ve teala. Paqja dhe mëshira Allahu xhallahu ala të gjitha qofshin edhe për ndjekësit dhe pasuesit e Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. O ju vëllezërit e mi, Allahu te bareke ve teala në shumë ajete në Kur'an na tregon për afrimin e ditës të Kiametit dhe ditës të llogarisë dhe qëndrimit para Allahu të madh te bareke ve teala. Allahu xhallahu ala thot iqtarabat as-sa'a wa inshaqqa al-qamar, me të vërtet çasti dhe momenti i Kiametit është afruar dhe hëna është da përgjys. Dhe kjo ndodhi në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prej para 1400 viteve. Allahu te bareke ve teala po na tregon se dita e llogarisë është afruar. E në ajetin tjetër Allahu xhallahu ala thot iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, për njerëzit është afruar dita e llogarisë dhe ata vazhdojnë të jenë në pakujdesi dhe në neglizhencë. Allahu xhallahu ala po na tregon në ajete kuranore se dita e Kiametit është aq afër, pothuajse është vetëm është sheh, pritet në çdo moment që të shfaqet. Thot Allahu xhallahu ala inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Me të vërtet momenti dhe çasti i Kiametit, ai është duke ardhur, pothuajse vetëm e kemi fsheh që të shpërblehet çdo njeri për atë që e ka punuar. Allahu xhallahu ala gjithashtu na tregon se momenti i Kiametit është haku dhe e vërteta e madhe që i pret gjithë bijtë e Ademit deri në ditën e Kiametit. Thot Allahu xhallahu ala inna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha walakin akthara an-nasi la yu'minun. Me të vërtet çasti dhe momenti i Kiametit është duke ardhur, nuk ka dyshim në të, por ja që shumica e njerëzve e mohojnë dhe nuk e përfillin atë. O ju robër të Allahut, Allahu xhallahu ala e ka qujtë atë dita e exhelit, pra e caktimit që nuk mund të shtyhet edhe për një moment. Thot Allahu xhallahu ala fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. E kur t'ju vijë atyre exheli, pra momenti i fundit, ata nuk mund ta shtyjnë atë edhe për një moment. O ju robër të Allahut, në ajetin tjetër kuranor,
Allahu te bareke ve teala e ka quajtur ditën e Kiametit si nesër. Allahu Jalla wa Ala thot: Ja eyyuhalladhina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Pra Allahu Jalla wa Ala thot: O ju që keni besuar, kijeni frikë Allahun dhe le të sheh çdo njeri prej jush se çka ka përgatit për nesër. Pra Allahu Jalla wa Ala po na tregon se aq afër është dita e Kiametit, pothuajse është nesër. Dhe wallahi do të vjen një moment që dita e nesërme do të jetë dita e Kiametit, dita kur do të ringjallemi para Allahut të Madh te bareke ve teala. E ilumi që në atë ditë kur do të ringjallemi para Allahu Jalla wa Ala dhe do të shfaqen libra dhe fletushkat e punëve tona, të gjenë në librin e tij shpeshtimin e fjalës elhamdulillah dhe falënderime që ja ka bërë Allahu të Madh te bareke ve teala. O ju robër të Allahut, na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se fjala më e rëndë në peshojën e Allahu Jalla Jalalu pas fjalës la ilaha illa Allah është fjala elhamdulillah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: walhamdulillahi tamla'ul mizan. Dhe fjala elhamdulillah e përmbushën mizanin dhe peshojën e Allahu te bareke ve teala në ditën e Kiametit. O ju vëllezërit e mi, mos nguroni në mëngjes edhe në mbrëmje, ditën edhe natën, që të lakni gjuhët e juja me fjalën elhamdulillah. Elhamdulillah në fillim, elhamdulillah në mbarim. Allahu Jalla wa Ala është pronari falënderimeve dhe hamdeve në qiell dhe në tokë. O ju robër të Allahut, Allahu Jalla wa Ala ngriti qiellin për elhamdulillah. Allahu Jalla wa Ala rafshoi tokën për fjalën elhamdulillah. Allahu e vendosi qiellin për elhamdulillah. Allahu e vendosi hanën në kupën e saj për elhamdulillah. Allahu Jalla wa Ala i nxori bitë Adimin nga barqet e nënave për fjalën elhamdulillah. Thot Allahu Jalla wa Ala: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Nuk ka asgjë në qiell në tokë vetëm se e madhëron Allahu me fjalën elhamdulillah. Po ju robër të Allahut, dielli i thot Allahut elhamdulillah, hana i thot Allahut elhamdulillah, toka dhe qiejt, gjithë universi dhe gjithë galaktikat e falenderojnë Allahun te bareke ve teala me fjalën elhamdulillah. Thot imami Ibn Qayyim al-Jawzi rahmetullahi alayh: fama qamati ad-dunya wal akhirah illa lil hamdi wa bil hamdi wa min ajli al hamdi. Allahu akbar. Thot imam Ibn Qayyim al-Jawzi radiallahu ta'ala anhu: dhe nuk është ngrit dunjaja dhe as ahireti dhe pazaret e dunjas dhe të ahiretit vetëm për ta falenderuar Allahun te bareke ve ta'ala. Andaj o ju robër të Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësonte që ta falenderojmë Allahun Jalla wa Ala në mirësi, por na mësonte që ta falenderojmë Allahun Jalla wa Ala dhe në sprova edhe në telashe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa që e goditë një e mirë, pra e goditë një dhuratë për dhuratave të Allahut, një mirësi për mirësive të Allahut, thonte elhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat. Elhamdulillah, pra falenderimet i takojnë Allahut që me mirësinë e tij plotësohen të mirat. Kurse sa herë që e goditë një sprovë dhe një bela, ai nuk thonte alayhi salatu wassalam ku më gjeti Zoti mua, por ai thonte elhamdulillahi ala kulli hal. Falenderimet i takojnë Allahut me fjalën elhamdulillah në çdo gjendje. O ju robër të Allahut, wallahi billahi, nuk na ka obliguar Allahu me 5 vakte namaz vetëm për ta realizuar falenderimin dhe hamdin ndaj Zotit Xhellahu Ala. Nuk jem vendos këto hutbe atë ditë kur jem vendos vetëm që të hip hoxha në të dhe ta falenderon Allahun me madh te bareke ve teala. Ai është pra pronari falenderimeve, ai është pronari hamdit në qiell dhe në tokë. La ilaha illa Allah. E falenderojmë Allahun derisa ai të kënaqet me ne. E falenderojmë Allahun edhe pasi ai të kënaqet me ne. E falenderojmë Allahun edhe pasi ai të kënaqet me ne. O ju robër të Allahut, ka thënë dikush prej të parëve ton, edhe në qoftë se Allahu Xhellahu Ala më shtyn në zjarr të xhehenemit dhe ma mundson që një ditë në xhehenem, në mes të zjarrit, ta mbaj një fjalim edhe një hutbe, do t'ju kisha thënë banorëve të xhehenemit: ej banorë të xhehenemit, kur mos u lakshin gjuhët e juaja me elhamdulillah për Allahun Azza wa Jell, dhe dëshmoj Allahun dhe mbajtësit e arshit e Allahut te bareke ve teala se ne e duam Allahun dhe dashuria ndaj këtij
Zotit të madh shprehet me falënderime dhe mirënjohje ndaj këtij Zotit të madh xhalla wala. Lekel hamdu o Allah në fillim, lekel hamdu o Allah në mbarim. La ilaha illa ant. Falenderoj Allahun, e falenderoj Allahun, përsëri e falenderoj Allahun. Salavatet jenë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O ju vëllezërit e mi, a mund të ndodhë një moment që ne të mos e duam Allahun? Atëherë falënderimin ndaj Allahu xhallahu ala është burimi i dashurisë. Kur dikush e don dikën dhe falënderon dhe lavdëron dhe e përmendën vazhdimisht në mezhlise, pa ka dikush që ne e duam më shumë se Allahu te bareke ve teala. Andaj që nga momentet e para kur zgjohesh te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga gjumi në sabahun e hershëm thonte elhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani. Falënderimet i takojnë Allahut pasi që më ngjalli, pasi që isha i vdekur. Ai alayhi salatu wassalam para gjumit e vendoste shuplakën e tij në pjesën e djathtë të fytyrës së tij bujare dhe thonte elhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa kafani wa awani fa kam mimman la kafiya lahu wala mawiya. Falënderimet i takojnë Allahut, i cili më dha ushqim, i cili më dha pije, i cili më dha strehim. Sa për njerëzve nuk kanë ushqim dhe pije dhe strehim. Sa ju vëllezërit e mi, sa ne i shohim në rrjetet sociale njerëz që vuajnë për një pikë uji, që vuajnë për një copë ushqimi, që vuajnë për një strehim ku të strehohen natën. Ti Allahu xhallahu ala ti ka dhënë të gjitha. Pra e fillon të ditën me falënderim, e mbaron të ditën me falënderim, qohesh të natën për falënderim. Salavatu rabbi wa salamuhu alayhi. Andaj jo robër të Allahut, le të lagën vazhdimisht gjuhët tona me falënderim dhe hamdaj Zotit xhallahu ala. Dhe mos e harroni fillimin e kësaj hutbe që nisi vallahu juin, se nuk ka gjetë pasha Allahun dhe njëri prej nesh diçka më të madhe në librin e veprave të tij në ditën e Kiametit se sa kur ta lexon në librin e tij, aty ku ka thënë në mëngjes elhamdulillah, aty ku ka thënë në mbrëmje elhamdulillah. Thot Allahu xhallahu ala falahu alhamdu fis samai wal ard. Allahu ti takon hamdi në qiell, Allahu xhalla xhelalu i takon hamdi në tokë. Dhe për së fundi ju vëllezërit e mi, vallahu ju e mbaron këtë hutbë të xumas me një prej ajete madhështore të Allahu xhallahu ala. E filluam hutbën me ajet, do ta mbarojmë atë me ajet. Thot Allahu xhallahu ala ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. E si mundet, pasi ka mundsi që Allahu ta dënon gjuhën e ati njeriu që e falemderonte në dunja. Pasha Allahun, Allahu ja ka bë haram zjarit të xhehenemit që ta prekën gjuhën e ati njeriu që në dunja thonte elhamdulillah, elhamdulillah në të gjitha gjendjet. O Zotin, elhamdulillah për shëndetin, o Allah elhamdulillah për imanin, o Allah elhamdulillah për islamin, o Allah elhamdulillah për traditën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O Allah elhamdulillah për sigurinë, o Allah elhamdulillah për prindërit, o Allah elhamdulillah për fëmijët, o Allah elhamdulillah për pasurinë, o Allah elhamdulillah për shëndetin, o Allah elhamdulillah për mirësitë që i dim, o Allah elhamdulillah për mirësitë që nuk i dim, o Allah elhamdulillah për ujin, o Allah elhamdulillah për ushqimin, o Allah elhamdulillah për strehimin deri në pafundsi. Allahu xhallahu ala thot në qoftë se mundoheni ti nëmbroni mirësitë e Allahut, ju kur nuk do t'i nëmbroni ata, do të thahen detërat e do të përfundojnë lafsat edhe drujtë dhe nuk do të përfundojnë mirësitë e Allahu xhallahu ala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. Kërkoni falje Zotit, se me dhe Zoti im dhe Zoti juaj është shumë falës te bareke ve teala.